kur ja merr tjetri me zor, është muhabet tjetër. Po i thotë unë çam mutin të duka lek. Okej, Ha. nxjerrë mesazhin që ta ka çu. Lexo. A se sa lek do me vrasë. E, rri, ne rri rri, një që ke shku për Rri fajri. serioz e ke, pse po qesh kurrë? Rri serioz, o kar. Rri serioz, ke lyp 25 k për fajrin, tani unë të kum përgjigj me provokim pse nuk kërkon për Klajdin, edhe ti çka thu, mi jep edhe për Klajdin 25 k, e shlyn tani thu jo më dhimet Klajdi. Po, I be, të ti që karë, kërkon t'jap edhe bespremër të 25%. shifsha, rob të shifsha, aty ku i ki. Midis France, a kuptove? A, ti që ke Rrotari. kur, kur. E, shife Je tradhtar. gru, Je shife gru, besprem, o qa kar. meme zbukrat i kanë bërë grus, shife qa Je meme besprem, o zbukrat ka kar. gruja. O karë. A e blerina që late pjatat ke Ti e restorant. besprem, ti e A, besprem, që late ty, pjata ke ty ta kanë restoranti, fut shishen ku në gostë shqiptare. të tresh, jo karë. A ke harrua? Ke Ke harru që ta kanë fut shishen, a? Ke marrë grun të la A ke harru që ta kanë fut shishen Turp më rrat. të burgu tre, o karë. O kar ke Midis marrë Luanit. vaj kar se të dy ka qi që Shqipëria. E mbash aty kishte, po thirrin telefon, anë na knena. I kërriur që aty mirë je, se s'ta kanë fut shishe tjetër. Kalon 2 ditë, dhe 3 ditë dhe do të bëj. O, ish mos tani se shishe është të nxe. Tu bë me maje. Ki kujdes se do të hysh shisha në byz, do dali mu. Ara, anë Ti qove. si kurrë kur vje semi. Po na bën meme me brek më karë. Ha? U bën na bën meme me brek të famshme tujet më karë. Po qa me bo brekve më rrot kari, nga me qu breket. Ky ke burgu tha ma e men, Ju ka kalu shifsha javë. rëp tan lypsave TikTok, TikTokut, ju shifsha rëp nga i pari deri ke funi, kush e hap, kush thot lule lule, ja shifsha motrën, ja do t'ja ushi rëp. Do ta publikoj mesazhin, thot. Po qa të publikosh për këta, mos e Mu më shite shok te mi që më dhanë ka 3 vjet buk, pres gjë prej këti, unë i dhash një mundësi që s'ja dha askush, a kuptan? Unë i dhash një mundësi që s'ja dha askush këti e bish, këti direkt në tradhtoj mas kurrizi, a e shef. Ke arë. Unë do t'ju kthehet gjithëve radhër shoku, dhe një herë faqja hapet nga fillimi, edhe një herë. Çfarë jeni unë për TikTok, edhe një herë vëmendja do kthehet te une. Ah. Gjove? Edhe një herë, qa jeni unë për TikTok? Do kthehet vëmendja ke ty. Qifsha O rëp më të shim, shi ty e lek to kashë, s'kam Po po hap për leku. qifsha familje, qifsha rëp shqip. Ti ke 3 ditë që më ngru, më ngru karin mua më në qolek, më qolek, qifsha Po nene motrë familjes. pill rreci, po ti jem mësu me këto Po, këshim aty, hajde Po që pill ta shes motra të mesazh? rrecit. A ta shes mesazhin, prit ta shes Po mesazhin. motra të nxjerrë pra, po të kam thënë më qolek. Ore, prit. Qolek për muhabetin si më ke thënë, o kaj. Po si ngatro gjonat. Po qifsha rëp në pjesë ti qifsha ti e burrë ti më rëp qim ti kishe burrë ti kishe shkuar kishe kryer punë kishe marrë lekë të rëp qim ti. Le llafet Rëp e qim. pastaj dole të fama, o kar. Mos çaj nga rob të rëp shim, se të zeun të shin rob koksa të mi aty në Londër, o mo të shim. O ma ha karin Po ti të edhe shkërdhen të rob të kar, rob pill të shin, rob kapin. Jo se Jo me trafa kar me të shluka o kar, u po thom të shin rob, të shajnë O ta shi motrën ty Shkrin atë si do edhe kar, aty që unë po del them do të shkrin Unë ta atë si. shi motrën Unë ta shi atë motrën edhe ty O ti edhe aty qe, që o ke qa ngele, qa TikTok. ke qi deri sot, o rob qim se të kanë shi rob Unë ta biletin. shi familje ti, ti ke 3 ditë që më lut karin mua aman Do e aman. pa lek A di- qim sharap kam thënë një po bëje A di ku- famën, një po bëje a- kështu qim a di ku shamu kam- rob pill ty e lekve. A- Një ape kush 20.000 euro të vinë Angli ti shi rob tek pull pres aty dy Ta javë, një muaj karin ti shi rob. 20.000 euro ti qifsha mot, unë të kam marrë inat A vetëm më rob vetëm se qim, se veç fjalë kishe rob, veç fjalë pastaj pune Vetëm te se, fama a di se kar. ka bërë inat, vetëm se the i bi mas kokë, rëp qim, se jam se mera njerëzve mas O kokë. i qi rob mirë ma koke para koke o kaj, ku t'jepet lek aty s'llogaritet o rob qim. Unë thash bjej lek, më the je po të bëje për famë. The mu se po i re, të ngrehet famë, unë s'jam për famë, Po o kaj, unë bjej lek. thash, edhe po si dha leket burri ujë, thash, ti këtë kosovarët, thash, unë do të Pse valla respektoj. me thash. marr mu Kosovar? Ti the mu t'jep tjetri ka shlek në fillim. Po ti jep tjetri, po ti e rëpshim se bën, re. Po ti si jep o vlla, ti jep shim o shok si rri të shtu fjalë. Po ti se bën më vlla, që ta bësh ti Po shoku nxjerrë ti ja ka bësh parin o vlla. Pse që të vizu si rrot kaj pastaj në fund taj kajn. Ti ma jon përsi për kret. Po ti the fare varikari, the më shok. O shoku, pse ti maj gjonat për si, për unë të pa gjo hiq, o Ora, vlla. se se fajri o bari kajnë rëpqim, the. O shoku, ashtë Po ta edhe... bëj një pyetje. Ashtu. A the të bari kajnë ka nete për skulisin se Ah, ti të plak, flet. po ashtë, në nuk kam frikë e thëmë mos ma hak kari hiq, a kupta. Kari nuk ma A hak. the A the a rëpqim e ka ne që të në për skulisin të flet këtë shok të Po, mi, e, the. jo veç ai, po ka dhe shumë si ai. Ore, po të them dhe një herë. Jo, Klajt, do Ti të ma mja bo ku golat do, biletit da, tjetër kujt, bëja tjetër kujt, jo me mua kar, se rëp shpijet. Nane motë ta sa rangosh aty sa dalish për derë shtëpisë, rëp ta kupta të vitë O ta shi motrën ty edhe ma të mirë që Po kenë s'ke Londër shi ty. gjo, bra, bo le llafe, deri më sot s'ke shi E, gjo, o më ta kar. shifsha, Veç qatë kanë të shira. Piri ta shifsha, Po të kanë shi, shifsha, rëp, le, që tash mos na Pa bo hek katër. më Ti rëp burro. shqip, oke, ishe pak vetë për këto A e gjeste që e që s'me që rëp qo vaj kars, me rëp shpije, rëp shpije qo O vaj gër, kars. o gër, Veç qo vaj kars, kërkeri, rëp. o gër. Ore! Ore, Ishe që pak këtë që më të fol pak. Edhe se Ishe sha mo pak që keri po- Sami, na roje tjere, ja, këtu do jemi, rë. E shajnë Samin e. Zot ta shash morë, mos ta Ishe o fitove gër, o tjere. gër, ishe pak këtë o gër. Sami Se dragi që ke se degët e, se më shaj kish parë mu Sami, tha do të vras ke burgu, tha. Nuk të vret, jo. Qa ke ti, do t'i rregulloj unë muhabetin. E gjove mesazhin di, Sami Po i na Ishe ti pak ti e sa si thot heshje. Ishe pak e që pjesin e karit. E, karë, tash, ja dhe dje me mesazhe tu lëpije tash i karë, ha? Po qa ti Ta tash i sha rob të vaj karë, kushtu je ti o karë? Gjithsu me prej Po besë, ta tash të thash ko respektoj gjuj ty o or karë. kur. O gër, ishe pak shketo gër një minutë, o gër. Jo, jo, s'do besh, si do besh geri, rob. Ishe të Dhe, dojë, ti qa e sekond, ti mos që në foli bashkë një sekondë, gërri me please. këtë pastaj. Si do besh ka geri. Mos foli sekondë gjys. Ora, ishe pak o gër, të flasim pak bashkë, ishe këtë për këtu, Ora, se do fol, jetë më punë fol tim moj, unë. bona mutë, roqe. Ora, ishe pak këtë, kar, ishe pak tank, për këtu. Ora, fol, ora, më, fol, Allah, fol. Hiq o gër, se nuk tre ditë të rrinë njerëzit, mas tre ditësh do ti as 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 pidhi motrës ti s'ka me të pak tjerë gysit. Plasi trapi mu, unë s'du le, unë s'du fam, unë du lek, du lek te Sami, ki kam, Okej, unë ishe s'du pak këtë për këtu. Unë du lek te, lek te Samit. Okej, ishe pak këtë për këtu ora. Ha, se e hoqë, ha, fol. Ha. Ha, fol. Edhe një herë, Ha, edhe je, ha. mu nuk e mba Gjë pak gjë, unë jam su, nuk e kam për herë të parë që shokët e mi janë barikar, shokët e mi janë tradhtar, shokët e mi janë shit, shokët e Po mi janë ku tradhtar. tradhtova unë, më, qa tradhtova unë ty, më, dhe se A, më ke kuptoj. çmen, valla. Qa Mu nuk tradhtimit e bona plas ty, ka- ku ton nga në besë, ku tradhtova, ku të bona gjë, ku. Në erdhi ki. Një Po, herë po. kjo, dhe, po qi do unë ato, valla? I sekond. Ha, Martin Doda. Qa bone? Kërkove, le mos se s'kam me dhënë llogaritit, kërkove numrin e Semit se kishte gocë s'mund ta Osha. dhash. S'kam kërku asnjë numër, as pjeshu asnjë numër, dhe unë s'kam fol me Semin, as të janë intriga o Klajt. Ta kam çu numrin e Shiko, Semit? Shiko, Një sekond, nuk e, një sekond, nuk sa e kam di çu se numrin kush e Martin Semit. Dod, kush Martin Dod ka kërku numrin e Semit, të ishe unë s'kam kërku kur numër të Semit, unë si Martin, edhe këta Okej, se kthej live-in unë, okej, se kthej live-in unë. unë. pak o Klajt. Unë nuk jam Ha. TikTok, ka kohë që s'jam TikTok, një, Ti çka ke burri? Si kërkove të Semi që lype lek për mi me për mu më s'ke shajt. fol o Sem kur, Viktor, o po që Sem. s'kom fol me tre numra tu të kom Ja, fol. ore, atar. shif, sharo. Ore, me mu A s'ke ti ka fol bo kur lekë o Sem, Semi, unë më nuk jam shif pjesë e pa TikTokut, familjen, mos ke pse ngatru re? adresë. Jo, jo, s'kom s'kom ndru adresën, Ke ngatru s'kom ndru adresën, adresën se ma Sem. ke çu. Po më ngatron, Me tre numra po më më ke thirrë. ngatron. No, ndoshta po ban intriga dikush tjetër, po më bën Me qafë. tre po numra më them. ke thirr. Po më bën qafë, s'kam thirr kur. Kur Me ke tre kur? më ke thirr edhe më ke çu videot. Kur, s'kam thirrur. S'te kam thirr kur të ju. Kur? A më të bën nxjerr- qafë. A ti nxjerri numrat që më ke Ore, që më ke kur, çu Një me ta. sekond, më, një Ore, sekond të thirr Sem. do O lloj numër Martin. si dush, unë un, një O numër kam. Martin. A ma kërkove mu numrin e Semit? Jo më vlla, s'kam kërku kur numër. Ore, Leni këto si intriga As se Semit, as nuk do Samaras, lek Prit pak. me Semit. nuk As do nuk lek jam me Semi, rraf as nuk e njerëz. di si Shihuni po ndodh mes veti. Si për kokë gocës re. Me leni më ratë, më leni më me leni më ratë, punë mia, më Ti hallë. çake me ti shit tan rob të Martin ta kam shu numrin se e përkosi ta shifsha fare fisin ta shifsha O këtë të familjen e shifsha Martin fare Doda. fisin ti edhe Semit se Ta s'kam shifsha ma kores për motrën, tjesh ta për shifsha Semin. nerën e As kam familjes, kërku numër ti, ta shifsha as kam fol me familjen, Semin. ti shifsha Ej, rob, po ti ta qafa shifsha tani bile gruën. këtë karin. Martin Doda ta shifsha gruan, Martin Doda ta shifsha gruan. Martin Doda ta shifsha gruan, Martin Doda ta shifsha gruan. Ta shifsha gruan Martin Doda, ta shifsha gruan. Orlik mos orliku po del ka këtu, o shok. Qa rob qivi pa besuja shova numrin e Semit se tha Kam gocën e smun, tha, ja çova unë numrin se tha kam gocën e smun. Unë lekët do t'ja marr me zor Semit, o kara. Unë lekët do t'ja marr me zor, jo gja që Semi kam te kam atë, du kaq lek në këtë orë, në këtë datë se do të shkërdhej. O çuna, shkruani pak Martin Doda të shifsha. Do ju çoj Semi ka 20 euro. Do ju çoj ka 20 O çuna, shkruani gjithë Martin Doda ta shifsha familjen. Shkruani pak gjithë.